Organizatori Petrit Gjoka organizon koncert live madhështor në Athinë në datën 28.11.2015 me rastin e 103 vjetorit të pavarësisë. Marrin pjesë për ju yjet e muzikës shqiptare. Bilbili i Jugut Petrit Lulo. Zef Beka. Po shpejt mu largove, ma plagose zemrën, kur me tjetrin shkove. Këngëtarja lezhjane Lindita Gjoka. Ishte dhe i dashur atë dhe je për mua vendi dhe toka ime zoti. Vlonjati Vladimir Seferi. Kostumin e bardhë, i disur margaritar, nuk dignu se moj të të marrë. Maria Tona dhe këngëtarja përmetare Donika Fetollari. Adresa: lokali Ponte Rosa, Leoforo Parnithos 399 në Parnitha. Për rezervime 698 574 2009 dhe 694 60 99 672. Ju mirëpresim dhe faleminderit.